Chica. Yes, we have no people. Yes, push it, yes. Because they. Scutei morte. N-ar pisha da. Oh, they scutei morte. Ine vez, te mi-a sunat de fiat. Te fiat n-a conies. Edhe n-kat kat orion, n-kat kat orion, n-te fiat e vesa. Ce, nu ne vezi. Tra katër veta në rrugë. Kem të atë shpijat nalë. Ti bu mësë gëtë vetë, bilë mësë gëtë. Jam të ashtë vijone. Kom një bagi. Jete nabë. So veta i keni atë jam nga t'ka? 4, i nga t'ka s'ke mos një. Vesh. E kam në kësi kjarë për 2 veta për marrë së gërë. Nalë pëshë shkej bagi atë i të shpia të Akilit. E, që atë e patë një. Sunali eq, sunali eq. Mark the location. E, po që atë pro shku me morë me bagi pro. Njo. Njo, ro sigurët, ka shku me morë me bagi. Vesh. Bravo të mu, Allah të mu. E ma të bagenën, kush për vjen me mu më bagenën? Një orë të buja se në me gërës. A darësh. Graj bir, bajgë. Graj be bir. Pa dajtë ti. Po njem, se nuk ka zri bre kur ka pëshoni për një poshën i përshë. Zri, po sa përshë. Qënë të majtë, qënë të majtë. Po, mi kjo. Ta e është bagje, që të që të janë. Rabet. A, se ditë janë, prejtë. Rëpëm kërë, rëpëm kërë, rëpëm kërë, nërëm. Në talë që u va mërën e këty një që kërë. E kom nuk një në bagje këtë. Arësh. Asë ka këtë në katë porip. Rë, kërë në kërështi. Qa e kapshtu, e kapshtu? I fundit, i fundit, i fundit! Dar, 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 dar. Qel, qel. Ka pe pështu, ka pe pështu. Myta? Jo, jo. O, që ma pita që. A me këllon atë. A bu am një o që këm dëfët. Ba, ba. E marrë, ola. E mura, ola, bila pëtën. Hëtë mërë, dërës. Pësik. Mërëna, mërë arribën, e. A, mërëna. A, bi bujna përshë... A, keni në heal, bëjna heal, më valo më mushtë, s'kam. Po, bil, ma i shkojmë të të shkojmë më stikë, që. Po, po, vish, am në t'i kush një first. Hajde. S'kam arribë. Më zdalë që atje arribë, që pëm papita. Hajt. Hajt e njoni, hajt shkëni me kartë dhe vejta. Nesë në, nesë në leve me rapinë. Tani, ku të pëlqenë, dy shkë përsh. Po, sigur që të ha? Jo, së të ka ikë. Koti, dy, koti, dy, koti, dy. Koti, koti, dy. Bret, bret. A kësa i butë, ja. Ja, ja. I bo një pikë. Busit. E më forë kino. Fuck. Të kom drop angledë ty. Bopë e angledit. Olsam. O, lo, që kam lidhët në promocëve. E pjum atë gjerë vërtë shumë në ikon. Unë e valla biri kom... Jërë, asë një kom 180 e kotër. E unë pjum atë kom e si kom 30-0. Një e mirët. Eksant pa e fort. Pjum atë kom e sa pëtëm. Vertikal, shtëp, keni nalë. Edhe extended, kejta. Ajë, sa pjum, ajë. I got supplies!
I got supplies. Much that golf was a bit thought. I was taking it. I got supplies. You must have only got something. Mirror. At the moment, here at the moment. Okay, any gold, Amira? Any mirror? Eu luam de gaz. Am asat gaz, stam mai eu. Une zara kill sa ai ca ma diem? Drape. Une nio bro. Drape. Une echip la coca con. Bude, une bro e cu mutatie nio ni tu camper al folti DBS ish ca. Far camperi ish. Gure mare. Abo avni a du echip e jana? Abo, abo avni jes ish ca me tarik. Te tek sa e vin ai kuit? Drape gaz kini ta mai eu ne be. Ti ku bira, ki meni? Ke tot, jam e ku mush njën. A ti bir që edhe në meni ke posa kjetë e Lamborghini. Mere që t'gongi, mere që t'gongi. Të tek si drogë pashtë. Mark the location. Ate e pikur ti mu. Ate e arru shumë. Më bo lu që t'a kini bo jo? Pa bo qaj rip që e ku mit. Në të bjas. Vallai dhe vetë të këshyri, t'ja këshyri lukë të njërë, sa këshyri e që. Që mështë? Double që t'ga e kjo gërë kohë. Të paska... Go! Ok. Qëtë rrim jem kohën, e pra mene, qëtë jem kohën, këtë qëtë ish kohën, kamero. Të më gjyët me DBS. Voltim ka gjyët ma herë e të rrim. Nëjë, se unë e mura bagë. Kulli e shri dhe me të rrë këllë DBS për ati. Një këllë. Hajde në zonë, jemë të në zonë. La veta për të bagë e mbirë. A, mu me e këllë. Jo, jo, mirë, është mirë. A pe kalloj murin, si djetë për. Që milin e. A e kena 4 kila, jo. Knock, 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 knock. I'm going to take a zoom, I'm going to take a shot. I'll attack on cage, dude. I'm going to smoke, I'm going to smoke. Mark the location. I'm going to smoke. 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 Kështë për brejnje be. Ka të qatë vazhë e kështë njekë. Të rysh këna. E dikëm rabit, e dikëm. Ako ne i vetë, me dyshë. Hajde, hajde, hajde. Hajde rabit, dikëm për. Dhe se. Shusate, shusate, të marrë pakë. Watch out! Por zërëte, në dhe më kërë të shkumë. Apo vene, tje ma... Ado rëri më së nërëve, zërëte. Në nërë zë vëllëteri, tani, qa me bona? Hajde djemë të një. Ej bre. Në bagë është, mina me që pusë. 4 vejt a me një kërë, janë ej. 4 vejt a me një kërë. A, mënë së të se. Ti bua edhe përsh. Dhe kënë kejta? E një ma. Mark the location. Ma do dhe jashtë e ka gjukë granote. Mark the location. Aj, stuk for Allah, ej. Tak, për Allah, së. Arbohtin. Qa të arë, shë kërë? Qa të e kibirë? Finesha dhe i të. Ibe. Më ku kallë njëre. Po qa të e kam? Se këm di që ponat t'i buhe s'ma kështë dhe dhe. A hi e këm e zote s'poko?
Haide, nisem de-am. Hupă, Hubert. Fuck it. Tu vrei e spărti mic, soi tu nes. Tu camera. Watch out! Nu ne-am. Ata, lip, fac. Oh, 4000 damage i bune a kojt anna. Nuk t'i va pi bug, ku shtiti për fora. As pejtë në basha vete. Watch out! Ka ma shtiti bugi. Tëm tëm nësht një anë. Spojt. Ashti mija kjo kjetë për të vejta? Daj, dëm tëm shumë. Ate dëm tëm bugi. Tam muszę będę na sumie gdzieś asfalty. O, diamny kill to jaką brę. Aj, bericę, brę. Tak. Kiki. A, ma pritë që i bagin. Ma bërra bërra. Po, Allah, ma pritë që. E, shpejt. Shpejt të fur. Dja. A e se? Ik të masë atë? Jo, dja. Vizë që më smukër, se ka që më nëshë. Se i fjemës. A dhe të u buvirë të unë? A dhe të u buvirë të unë? Mi të shpejt, mi të shpejt. Ej, rëp! Zi qa po më nuna me borë lu. O, safe jam rri për koja në unën. Qatë jenë kudër. Mos rëzikove, vijrë. Mos rëzikove. Qa oke, shpejtë onë shka në rri. De. Hëtësish. Zdi qa si kjo burë më njuna me borin lutë me mot pljumë më në drëpë. Farë të dhjube. O e atë i dhjubë pljumë më atyre. Nështë të kallë pakinë. Da o aloj me ik. E mu rraur me nere. Irk bur. Kolo. Go e ti ujta val. E ka. Na të nojt. Të lise. E posht një. A mi po flank rabit urd. Je. Super. De rabit urd. Për për mi, kësi, shpi, kërës. Andjel, shkëm andjel. A nikëm. Jo, e të hamë. Me të hibi bugin, me ishe me në krip. Smujta. Valo e drejtë të duke njëri këtë. E më së të ndërë pako. A dhe limonë si najkësh. A të jakobën kodrën bishë tash? Sa në të rjeftu? Kene... 3 Shë hajde, hajde, e vret. Third party. Një karë dorët në mërë që shikë. E rusë e ko, kundin e lovështin. E dhe pak e kom? Një unë e kemë shtë ofër, një karë këtë veta kemë se. Dë magazinja e në të luftu, sigurët. Aflam, këtu, gjevrë se të. Mësë i gjuj. Stopi. Mësë i gjuj, bebirë. Ka, mësë i gjuj. Ta shaten, një muj mi vrolla dhe ata. Sa herët nga i ty, birë mu kesh më qët. As për mëra posha? E ri pëse i gjuj të pro? A, rabi, tu jatë një do poshre. Po pëse i gjuj të rrë? E shtja pas ka nuk njën një, për i smuk, i fin ka gjumë smuk. Rë, për më të këtja ka nuk njën një. Pas nga dek, merë, nësë në buka. Se po më njëhet me smoke, a bo me dit. Ka njëhet, ne jo. Rip, gjy granat.
Te lisi po. Gjuj, mëshë, mëshë full. Te lisi. Që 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 bu, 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 bu. Aja, fëllu mbir ka doli. Me i datë ka kanat. Aja, aja, ha? Hadi të shpia, datë të shpia. Me në kemë. Zonën e kemi një shpia, dhja, ma shumë. Ai de peste tu. Ște ne chiar în magazin, îmi am mic. Să pot aprișin ăsta. Hai să vedem ce kem de bag, am să se chatem șat. Dar ce ți gustă? Te mi șibi ramăș. Jet care am bil. Ta fel nada. Da, per masca. Mi aflu e birë të qaj bure. Për ma birë. Ti kjo që mark the location. Qa me thana ti qaj. Qaj bure. Opa low. E në uke. Bra birë. U mëra finë. Stop it. Jos, këtë një qa të që e pak, man, jos. Qa, qa të? Mune është me rrimë shpi. Jo, pi këtë i pak, man, mojë të rrimë shpi. Ojo. Pak i ki kom të të thërë aptari. Pak kogi, pak kogi. Pi lingje si ki. Watch out! Yeah, this is the next I'm running. Money more crash at the zone. Hade. Watch out! You will ban a crash if you're not. Chita, it's your pika. Chita, chita, pika, you're in horse. Horse in here, really. Te pika, te pika. Qa? Në në. I pas ta mëjtë të bire, di i ta në. A në njerë nëke këmë bëmë ka ti dhe qëta është? Her. Ti janë nga që? Ti e truim? Uuu, qërë janë gjokë. Dhe. Tu fru të zonë, hajë që nash në njëvë në anë, këpë të tenë. Te buja të lukë krasik. Pasha rrët, rrëbet gërë dikë shumë bëmë, së këshpëm dikë në ti. A, o e për, në nga bërë, atë kekë të nga bërë. A, do, në otë shumë ka është ty ligje, kur këmë dojtë për bagit, hej, këtë pra njërë, të ka qimë. Unë jam mërë atë drukë, në burë, ku mujta me i. Dhe isha si marrë edhe plumat në drepë. Nola ma larga den. Mu më shif ma zbagit. Ka shti bagi për pora. Më ka qit gëjt tina. Ma fukë. Hello, bre. Të që këtë qërë. Watch out! Bak. Thank you.
Bagi bil. Kolem rip të bu. Mark the location. Bravo të bu. Janë, mëni mes mu, kuhën, me hypë në atë kolëm, gërdi bani. Se veç ju keni zonë, qëtë. Për kush s'ko zonë? Mëni, mëni. Po ja, kom të vjedhë, ja. Bu? Ti bu qatë, qatë, ti bu për ma soj këta. Amo. Oh, I like it. O që i kitë frie, my dogger. Si kërë në tas nuk e shtë. Kërë t'i bu për top. A t'i bu për paketës t'i bu hërë. Smaj bërë, smaj bërë. Një ujtë e velë, në shtë. A ori për qe. Qa jo këtë shtë t'i bu. E ke qëllë të rejë. Smaj bërë, se kom shumë shumë. Mal që e granon dhe më që të përmaz. Ki shmo këtëre? Po, kam kam shte, kam që të tajnë, kësa të përmë. Jo, ma ndjallë të këtë gjytë. Pak ma ndjallë. Te qaj guri këka. Te guri. Qaj e. Zici sunt drău pe ce ceont. Ce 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 dai? Te te te. Ce ce inac, inac. Mamă, mă ne poc. 4 plume. Să ți ușet nea cine rip. Ona. Po vola tu. Knock mai te. Rrë, ç'të mduket. Maskia ç'të te dropi ti bofer. Rrë. Mësu këtë bërim, se po ku këtë është. Aja. Eko majtë. Që të të? A një t'i ku qëta? Bra, i fungë dhe t'i bu. Gjive, pa, ka,